Përshëndetje, a jeni lull? Ja, ja. Ana e mirë. Ha, çfarë të do? Kjo është para partisë. Po ke ndru se herën e kaluar në një tjetër. No. Pa i po më duket s'po del më këtë. A je kandidati apo gjëra? Jo, krejt. Jo, Merru me pushtetin, pse po merrni me opozitën? Merru me pushtetin. Aktiviteti mas ne që të bëjmë Shkoni, shkoni para Kur dush, hajde dalim, bëjmë Bëni aksion Kur të para lexoj për pushtetit. ty vlen kjo, veç ngaje. Bëni aksion para zyreve të vetëvendosjes, ata janë e keqja. Ata janë e keqja. Nëse i dalim me prish, nuk është mirë. Jo, s'kom dalë me prish, veç që Ani, po lena ta menoj, bëjmë aktivitetin, luta. po menoj Lena se që s'po du- mas mirë është Nuk me shku dëgjom, para dëgjom. zyreve të vetëvendosjes, Kur me dush. bo aksion kundër pushtetit. Hajde ti të zyra jone kallzona çka më bëj. Lutam lem tash mos e prish aktivitetin. Po të keni luti ardhur në seriozisht. zyret e opozitës. Po të luti seriozisht le. Na ish dashur bos qëllimin e përbashkët, me rrëzu të keqen në vendin Për me tonë. nënshkru. Veç kështu, e. Qa me nënshkru? Po ti lexoj herë kështu, apo Po kush jeni jo me na pru neve diçka me nënshkru na? Paris largo Luna, largo më në aktivitetin më smajde, Jo, largo. në aktivitetin jeni para zyrës LDK-s, jeni Po para gjë zyrës. kjo është Publike, hapësirë hapësirë publike. Jo, mora, keni rrit ju vetëvendosje, keni Dashur deri në këtë gazetar. pikë tash këtu të morë me opozitë. Dashur Ju ka pagu, ju ka Apo dalim proksi debat që vetëvendosje. Dalim debat. Ju Po ju veç gjashtë para kandidatë. O jo, lene, lene se Tani gjashtë, jem tani 120 juve. Jemi shumë atë Gjashtë se ju. kandidata, as Jemi 10 nuk hajde keni. vjedhi dollajka. As 10 Hajde nuk vjedhi keni. dollajka se Ju- çfarë ju punë vjedhi keni. llojka, Hajde, ju vini hajde, trajtimi hajde, llojka, hajde, hajde. si të posin Jemi sa të më një morë. debat për çdo Ju natë, ka shti dilni. vetëvendosja Dilni me u debat. morë partitë Dilni debat. opozitare. Po ti me nis po pret me Tër. bë koalicion me vetëvendosjen. Hajde Kush pa është e vjedhën ai Po ju like. jeni kon me ta. Vjedhën, Ju ju vjedhën ai keni pru ata like. Hajde kështu jo. vjedhën ai like. Hajde, çfarë punë ki me vjedhën Ju like. vjedhni lojka, ju vjedhni lojka dhe ju jeni të morë me që së shty vetëvendosja u morë me qëtë punë. Dashur gazetar, qysh edhe pesheni, sikleti i partive opozitare, në veçanti i LDK-s, është i pa përmbajtun. Me kanë këta që është u rrit I pa përmbajtun. Njerëz që blejnë vot, natyrë veç pak. Rritjes që është e pos LDK. Njerëz që blejnë vota në diasporë, njerëz që blejnë lajka, njerëz që i shkojnë Albin Kurtit, njerëz që i shkojnë Albin Kurtit në secilin takim e bojnë. Unë e besoj, Se s'po jebe që ka veç pak, lutna, ju lutna, ju lutna. Se s'po fol në kuvend kështu. Se s'po Eliot, a mund na mi kry qëtë konferencë, ju lutna, se që kjo është qëllimi me prish.